Angel Shkira zbulon se çfarë ka shqetësuar gjithë natës dhe tregon çfarë i ka ndodhur Daxit. Angel Shkira dhe DJ Dax janë kthyer sërish në qendër të vëmendjes. Moderatori ka treguar se ka kaluar një mbrëmje të qetë. Dax ka qenë pa qef dhe për këtë arsye moderatori ka vënë fajt syrit të keq. E kanë marrë çunim sysh, tha ajo. Ka qenë sëmurë gjithë natën.